Po, edhe letra e nënshkruar me Zotit Kurti, Zonis Osmani dhe Zotit Gjoko Njuca, dërguar Zonis Pakojanis, dhe është një dëshmi e qarë se më veç prej të ditët kur të mund të shkoj statuti i asociacionit në gjykatën kushtetuese dhe filloj themelimi i saj dhe mua nuk ka asnjë lloj kësi dileme që nuk mund të themelohet dhe unë mendoj që është mirë, ma në fund, Zoti Kurti ka thirrë mendjes dhe e ka kuptuar se vetëm me themelimin e asociacionit se ishte kusht ligjor dhe shtetënor i Kosovës duhet të themeloj asociacionin dhe mos të zhagit për interesat e ti populiste apo ti mbuloj ato dështimet e veta dhe filloj nga bara dhe besoj që këtë vetë mund të themelohet asociacioni dhe Kosova duhet të ketë një qetësi dhe Serbinë duhet ta mbajë sa më lart Kosovës për të punuar në të keq Kosovës dhe asnjëse milion në një vrim se Serbia është një lojtar i rrezikshëm.